Historitë e suksesit në biznesin e Shkodrës vazhdojnë të jenë një auguri mirë për t'u treguar, dhe si të tillë, Shkodra tashmë është një atraksion për njerëzit që pretendojnë në këtë fushë. I tillë është edhe biznesi i fitnessit, i cili tashmë prej vitesh është një realitet që lulëzon në qytetin tonë, ndoshta edhe pse vetë shqiptarët tashmë janë ndërgjegjësuar me të bukurën, të shëndetshmen dhe kujdesin për veten. Kohë të arta për njerëz që guxojnë të investojnë në pajisje të shtrenjta, të ndërthurura me ide brillante, aq më tepër kur puna kthehet në një vetë pasionin e jetës. Përshëndetje miq të Shkodra Punon. Sot në fakt jemi zhvendosur në ambientet e Shkodra Fitness, një ndër palestrat më të suksesshme të qytetit tonë. E tillë Shkodra Fitness, një nga qendrat fitnessit më të njohura në Shkodër, e ndodhur në rrugën Kardinal Mikel Koliqi, një histori suksesi disa vjeçare, e cila rrëfet nga vet administratori dhe instruktori i saj Mikel Kopsaj, ky i fundit një njeri suksesshëm në këtë fushë. Atëherë në fakt ju nuk është se sot po merreni me këtë sport, me këtë punë, besoj se fillimet tuaja në palestra janë shumë të hershme, apo jo? Është vërtet, faktikisht fillimet e mia janë në vitin 2005-2006, këtë për ju. Normalisht kam fillu si çdo njeri që fillon sot, me idenë se gjithkush frymëzohet prej dikujt, dikush e ka në gjak, dikush e ka pasion në sportin. Fillimet e mia janë natë për ju që a fillu palestra në Shkodër pak a shumë sa jo për ju, ai vit që kam fillu unë, janë hapë palestrat e para në Shkodër. Normalisht si çdo fillim, i çdo gjaje të re që ashtu për hap, ashtu i vështirë. Në mojë me në vedi në për jullë që shkosh në palestrë, më thoshin njerëzit ku jetu shku, në palestrë, që është palestra, se nuk e kishin një denë se që është palestra, që bëhet në palestrë. Ka qenë fakt një mentalitet më ndryshe, a ka ndryshuar me kalimin e viteve? Faktikisht mentaliteti ka ndryshuar shumë, lidhe me djem, shumë, e me vajzat edhe shumë më shumë. E dikur vajzat që ishin të shkuin palestrën, u etiketoshin me një emër apo mbi emër. Kurse sot e kanë kuptuar se palestra është diçka e mirë, diçka e domosdoshme, edhe sot unë mendoj që palestra është bërë një trend. A kupton? Njerëzit siç njihen modën, siç duan të veshin bukur me modën e kohës, ashtu duan me vallë palestër. Apo si diçka domosdoshme për çdo tri. Në fakt është një kohë relativisht e gjatë, në fakt për moshën tuaj, i bie gati 12 vite që keni filluar me palestër. Po pikërisht në Shkodra Fitness, sa kohë keni që merreni me këtë punë? Faktikisht unë që në momentin e parë që hap Shkodra Fitness, jam unë këtu, kam filluar te Shkodra Fitness 19 vjeç punë, instruktor. Kjo palestër në fillim krejt, fillim edhe tani, domethënë është pronar një njeri jemi. Mi kalon mu gjana të ndurë, jëm administratori kësaj palestrës. Ideja ishte ati, sa jetën jashtë, të më thane, të kenë se jetën jashtë a shumë më nërshë se sa këtu. Njerëzit, në unë maj menë në fillim kur do të me investu në palestrë, sa është investim në gogja i malë, edhe i thoshin njerëzit që të bo, nuk ja vlen, jetë hum lekot, por të kenë se jetën jashtë, normalisht ke vizion ma tepër, edhe e dinë se edhe Shqipnia dhe të basi pjesa tjetër, s'ka ku shkoj. Mikel Kopsaj është një personal suksesi dhe në bodybuilder me çmime nga më të ndryshmet, i vetmi në Shkodër i diplomuar enkas për fitness. Tani unë dua të kaloj në një hapësirë tjetër tënden personale. Ju përveç se një administrator palestre, përveç se një instruktor i suksesshëm, ju jeni gjithashtu edhe një bodybuilder i cili kam përshtypjen që nuk kanë munguar çmimet apo jo. Është vërtet, kam konkurruar në 2009 me të rit.
Do më thënë, në atë periullë ku edhe sot, konkurimi për tritë bodybuilding është dhejnë moshën 21 vjeqë, në atë periullë isha 17-18 vjeqë, edhe rrita me zanë një vend tretë, ku kam edhe medalje në atë konkurim. U përgatita për një konkur në 2011, edhe nuk për një arsye personale nuk ishte mujtun më shku, ishta shumë mirë faktikisht, pretendosha me zanë minimumi vend 2, po di me thënë që ky sport, si bodybuilder, ka sakrificë shumë të madhe. Ka sakrificë në lidhje me ushqimin, në lidhje me trajnimet, sa është da diçka krejt tjetër me njerëzit që i bajnë një fitness normal. Ky do një regjim, të më thënë, diktator, në lidhje me ushqimin, në lidhje me stërvitin, në lidhje me gjumin, kurse në lidhje me fitnessin, gjithë thëmë, do më thënë, unë menoj që a diçka e domosdoshme. Palesa është diçka domosdoshme. A thot pak më parë që ju jeni edhe i diplomuar, që mund të thoni më tepër mbi këtë pjesë? Faktikisht në këtë pjesë mund na më thon shumë se besoj që është vetëm ja palestra Shkodër që ka dy instruktorë që janë diplomuar. Është pronari i palestrës që është i diplomuar Gjergj Rathori, që është i diplomuar në Itali nga KUNI, Komiteti Olimpik Internacional i Italisë me tre nivele. Gjithashtu jo Mellon, që jam i diplomuar, jam i diplomuar nga Federata Shqiptare Bodybuilding në dy nivele, fitness, gjithashtu dhe fitness bodybuilding. Unë po flasë personalisht për vedi, në periullën që jam diplomu unë, janë dhanë vetëm 4 diploma për Shqipëni i Kosovë. 3 diploma për Shqipëni, 1 diplom për Kosovën. Do me dhanë, momentalisht në Shkodër jam i vetëmi instruktor që posedon një diplom në këtë fush. Do me dhanë, ta manë diplom fitness bodybuilding. Pa dyshim, është e vështirë të ngrihet një biznes palestre, por synimet dhe vendimet e mira kanë bërë që Mikeli të përkushtohet këtij biznesi me forcë të madhe dhe vullnet. E pa dyshim, suksesi nuk ka munguar. Klientët prej fillimit në Shkodra Fitness shkojnë deri në më shumë se 4500 persona. Të jetosh në Shqipëri edhe në fakt të bësh biznes është relativisht e vështirë, jo vetëm në palestrë, por edhe në biznese të tjera. Domethënë, ideja është a ka patur vështirësi në teren për shfaqjen e këtij biznesi? Tash e vërteta është që çdo biznes, nëse ha byrektori ka vështirësitë e veta. Në fillim lënë ma ky biznes që është një investim goxha i madh, por unë di më thënë diçka për palestrën. Një njeri, kushdo qoftë ai i ri ose i vjetër që don me hap këtë biznes, unë ja këshilloj mos me hapin nëse nuk është i fushë. Se përndryshe dështon. Kena shumë raste Shkodër, shumë raste hapen palestra, mbyllen çdo vit hapen mbyllen treja. Dhe sot për sot punojnë ato palestra që njerëzit janë fushë. Domethënë nuk mund ta hapi një palestër një biznesmen ndërtimi do hapi një palestër se po si kjo është një punë që po si ndaj të punës të kryt, po s'di të më marr me klientin e hum. Për të bërë një biznes palestre duhet ta njohësh shumë mirë biznesin dhe terrenin që vepron apo jo? Është vërtet. Do ta njohësh biznesin, do ta njohësh terrenin. Domethënë se unë faktikisht si profesion un jam menaxher. Në vërtet jam menaxher ku mbaroj ekonomikun. Edhe duhet me studiu shumë mirë zonën, duhet me studiu shumë mirë njerëzit. Por, në thënë të vërtetën, ajo për jullë, kur kjo palestrë është hapë, a ba pa studime, pa gjatë, thjesht ideja ati që jetë një është, se Shkodra ka nevoj për një palestrë, kjo zonë këtu ka nevoj për një palestrë, edhe kjo ishte, do më thënë, ishte një ide që doli me sukses, por duhet mu studiu shumë, ditë të sotit duhet mu studiu shumë për para se të hapish një palestrë, se janë baba jagje dhe palestra në Shkodër. E përmende pak më parë që është shtuar normalisht edhe konkurenca, tashmë Shqipëria, edhe pse akoma në fillimet e vetën të biznesit, për si duket konkurenca, Mikel, do më thënë, tregu i palestrave ose më sakt i fitnessit, ka vazhduar të rritë, të rritë cilësinë edhe për ato që ofron për klientët? Unë jam shumë i gëzuar se është rritë konkurenca, se normalisht të rritë konkurenca, rritët edhe cilësia shërbimit që ofronë se cila palestrë. Sot kena shumë palestra Shkodër, nuk është veçkjo, janë mos nga bosha 8 ose 9 palestra Shkodër. Edhe unë menoj që çdo gjë vendoset pika mi, vendoset të shërbimi, jo të investimi që banë. Unë menoj që çdo gjë është të shërbimi që banë. Mos nga bosha, para këpa dish, është hap një palestër tjetër e reqi me goxha investim, por da shofim si e cëllë ajo, po s'bani shërbimi, është të sigur dështimi asaj palestër. Edhe është dhe palestër tjetër, jo vetëm ajo.
Mikel, në fakt të punosh në palestër ose në një qendër fitnessi është relativisht e vështirë, por nganjëherë ka edhe ato të bukura të veta. Besoj se do të ketë histori pafund që ju kaloni këtu, ndoshta një diçka të vogël mund ta ndani me ne dhe teleshikuesit tan. Që të punosh në këtë punë, në rradhë parë, para se ti jesh instruktor, duhet më kenë psikolog, duhet më kuptuar njerëzit, duhet më përshtat tipeve. Edhe në të vërtetë kam shumë raste këtu që ndodhen se to kanë se këtu vijnë ditë për ditë, bajnë 2 orë palestë bashkë si shok me klientat. Deri në këtë moment që flasim, kam kalu 4700 klienta të ndryshëm. Do thani imagjinoje 4700 vetë të ndryshëm që komunikon me ta. Do thani është një lodhje në veti edhe një knasi në veti kjo pjesë. Edhe kam një rast që e kam treguar shumë herë edhe nëpër kafe edhe në njerëz, një fëmijë të vogël. Ishte një fëmijë i vogël, 14 vjeç, 15 vjeç, po ishte shumë i mrashtë. Rritet u rrah me njerëzit nëpër lagje me fëmijët në shkollë. Edhe vjen rastisht të kalu rrugës të i jadi, nal, pyt për palesën. I thot djalit në prit jashtë, edhe zës, vjen e flet me mu, ma të regon historina, shuk, thot djalit, edhe mu nuk i di, thot komra në halë si mja ba. I thot ma bjerë këtë mund palesër dhe ta sistemojon. I thot cila është për ju dhe që delen lagja, ako dhe në që bën nga tresat me fmi dhe lagja, dhe më thot është për ju, dhe këvra 4, hanë drejk pushën edhe dhe lagja. I thot në nërën 4 fix ma bjerë këtë në palesër. Edhe vazhdojmë 3 muaj. Stërvitje intensive, aje ishte moshe vogës, më të pashem në stërvitje, po lodhje normalisht, moshëm kardio, dhe mas tre mujsh, shkojt e shpia e djali dhe pestiatin, i thomë si, po shkon, i gjithë thot, ta di shumë për njerë, më kje ba një njerë të madhe, me djali, më thot, që është dit një po që ka në palese, dhe më sët, nuk më ka rako shte dera për të madhe. Edhe, marrëj 3 mujorshi, bani një japonim 6 mujorsh, mrapa për djalin e ti. Në më thanë, kjo është një histori që javlen për me thanë, edhe për me një gjuhë të leshikusit, si palestra nuk bën agresiv, palestra nuk vjetën palestra mu baj fort, nuk vjetën palestra mu ra me njerët, vjetën palestra, bërën të vërtet palestra është kulturë. Edhe të garantoj që sportistat janë njerëzit ma të kulturuën, njerëzit ma të qetë ma. Kena, unë për veti personalisht nuk di në rast, Kodra së në Shqipëni që një sportist ka ba një skenë në publik jatë mirë. Në dhe janë shumë njërës qëtë. Bërse një rast tjetër që për mene, di një rast tjetër, më vind njënë e këtu. A më thotë profe, se më thirin profe e këshu akoten. Thotë profe, thotë kam mramin e maturë, thotë dilen. Edhe thotë du i fije, thotë se kam ble kostumin, pas të të mnajtë mirë, thotë edhe du me baj fije palestër. I thonë për qërë ditë asatë, sa të është të prandë, ishë në ditë palestër. Dhe janë shumë raste tjera, po janë dy raste që javlen në vend me pa. Si pas Mikelit, mentaliteti i shqiptarve ka ndryshuar ndjeshëm në të bërin palestër. Nëse ko më parë ishte vërtet tabu, apo roli të fortëve frekuentimi palestrës, sot gjërat janë ndryshe. Në Shkodra Fitness, vijnë djemë të rinj dhe vajzat të reja, por jo vetëm. Nuk mungojnë rastet e moshave dhe më të mëdha, njerëz të suksesshëm nga biznesi dhe të tjera fusha janë frekuentues të rregull të palestrës. Grup moshat cilat e frekuentojnë palestrën, do me thonë, edhe nga firmat, edhe nga meshkujt, cilat mosha kryesisht edhe kam një interes kryesisht për moshat më të vjetra. E frekuentojnë palestrën, apo akuma nuk është këthyër në një modeli jetese palestra për këta mosha? Unë dy me thonë diçka, që palestra nuk ka moshë. Shumë njëzë në për palestra tjerë mund të njështë, jësë duhet me pa palestrë, pa 16 vjetë, Në da nuk di me thanë vetë për i rasteve të në personale që palesa nuk ka mosh. Instruktorit tjetër të prënari i palesa që thashma përpara ka djalin 2 vjeç, edhe i bënë shdo dit palestër, trenim, një orë trenim, shdo dit. Janë ushtrimet nërshme si banë për grupë nërshat nërshme. Ashtë pjesë edukate si fëmi, si vazhdo në shkollën, e njëta gjashtë edhe palestra. Të më da nërë diçka do mëzdoshme, menej, për gjithë se cilin për nesh. Sport, ashtë sport, sportistat e ndryshim tjerë në fushave të ndryshme, futbol, volleyball e tjerë, vazhdojnë 4 vjesh, 5 vjesh. Pse në palese duhet me vazhdu 20? Nuk ka nëjë ndryshim. Për ata që din me i stërvit, normalisht se palestrë në vëllë, mund dëmëtoshen që ose nuk din me i pa një trajnim si duhet. Kurse për grupë mosha që më pytet e për palestrë, di me thanë se këto 2 vitet e fundit, faktikisht kanë fillu shumë, ka frekuentuar edhe prej moshave 2-ta, edhe 3-ta,
Unë kam një rast tu, 21, ishë sportist në të vërtet, që është afërsisht të 70 vjeç, edhe vjen 3 herë në javë rregullisht. Edhe është një shembull mundjek prej gjithë secilit prej nesh. Një formë fizike perfekte, bën një trajnim shumë mirë. Kam edhe raste të tjera, njerëz që nuk janë marrë me sport më përpara, kryesisht kam njerëz që kanë një farë bagazhit, si më thanë, kulturor, apo janë profesionistë të ndryshme, jurista, avokat, menaxhera, biznesmena. Kam shumë raste, nuk mund të them 1% e madhe, po ka raste të tjera. Qarkullojnë kudo fjalë që të rritë sot justifikohen që nuk kemi kohë me palestër, nuk mundemi të shkojnë sepse nuk na lën disa aktivitete tjera të ditës. Mendoni sepse është një justifikim i drejtë ky? Unë mendoj që ky nuk është në rradhë parë justifikim. Se asnjë ri, asnjë re, sa të nxënës i mirë t'jen, sa të ekselent t'jen, sa të punëtor t'jen, nuk më ne që rrinë të ndilin në punë. Një kafe pin, dy kafe, gjithë se cili për ne që pin dy kafe në ditë. Edhe një shkohë saj përkushtosh një kafe, një shkohë mjafton palestër. Palestër mjafton një ore që rek, maksimumi një ore, 45 minuta mjafton për palestër. Shu që nuk është justifikim koha, në dha shemëll ma përpara të kërë ministrit, në e mani e tjerë. Nuk më ne që është justifikim. A ka sens pyetja që ti jesh edhe nxënës ekselent dhe ta bësh shumë mirë palestrën? Do thon, a mund të bëhen të dyja? Tashi, për me thy përgjigje kësaj pyetje, unë duam të dhan një shembull tim personal. Unë thash më përpara ku marrua ekonomik, nuk tham se kam kanë nxënës ekselent, do të thon kam marrur me mesatorin 8. Po mesatorin 8 për ekonomik është goxha mesatorë mirë. Kur nikosisht kam punuar këtu në palestër, edhe kam studiu, nuk është se kam bën 1 orë palestër. Unë kam bën 8 orë punë, edhe kam bën ballë shkollën. Kështu që unë mendoj që nuk bilesën studimet e fundit mjekësore, thuhet që njerëzit që kanë lodhje psikologjike, si në studime, si në jetë e përditshme, është shumë e nevojshme sporti, edhe konkretisht palestra, se palestra është një sport që bëhet dimër vera, kupton? Se kushtet janë të njëjta. Është e domosdoshme se hek ngarkesat negative që ke. Zan, kjo është një studim që ja dhanë prej shkencëtarëve, prej doktorëve, nuk është se e thamë nësët. Unë tash dua të theksoj edhe një pyetje që kam shumë me merak, dhe me thonë, a ka raste dështimi të njerëzve që vinë për të palestruar, temi edhe nuk ja dalin dot, nuk naqen me veten edhe thjesht e lënë me përgjysa? Tashi, raste ka gjithkun, si suksesit, edhe mund të ketë edhe dështimi. Por, ata që dështojnë, nuk dështojnë se nuk arrinë rezultate. Ata dështojnë vetëm se s'kanë vullnet. Dhënë, po të bësh palesën, mjafton të kesh vullnet. Edhe çdo gjë arrihet. Faktikisht unë palesën nuk kam raste të tilla, se unë mundohem me inkuraju sa më shumë, me motivu sportistat, ju marrë shumë i të nërishme, a këpëtën, se çdo gjë, vështësia palesën është mu i parë. Edhe, po thamon që 70% e njerëzve që dështojnë me palesën, dështojnë mujnë e parë. Po kalove mujnë e parë, çdo gjë bëhet e lehtë. Se shef rezultatet në trup, shef rezultatet në trup, trupi nuk fillon me dhimbje masë, fillimi është e vështirë faktikisht. Fillimi, sidomos java parë, java dytë është e vështirë, edhe ajo është periudha e dështimit gjithë secilit prej sportistave. Por këtu mundohem që këtë pjesë, domethënë me United kryt, me i motivu, me i inkuraju, edhe të them drejtën, këtë palesën nuk më pas rastë të dështimit. Po për të patur një rezultat të mirë, duhet ndjekur një rregull strikt ushqimor që farabon të domosdoshme përgatitje në një dietë të posaçme, punë që Mikeli e kryen në bashkëpunim me një person të dytë. Në fakt, vitet e fundit, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën është rritur realisht shumë mirëqenia. Edhe kjo ka sjellë si pasojë edhe rritjen e peshës, ka shumë njerëz që janë mbi peshë. Mendoni që është palestra pikërisht vendi i duhur ku ata mund ta bëjnë jetën e tyre më të shëndetshme apo jo? Është vërtet, domethënë që arrit obeziteti. Edhe normalisht që palestra është vendi i duhur, por palestra ja vlen ta theksojmë këtë pjesë. Në qovë se kur vazhdojnë palestrën nuk banë dhe një regullim të ushqimit, nuk ke rezultate maksimale. Që duhet bashkë një dietë mirë,
një stërvitje të mirë, normalisht i kam e pas rezultate. Unë kam plot shemë i këtu, kena raste që ka pas rëmi në peshë, afërsisht 30 kg, kena pas raste që ka shtu 10-15 kg, si mas nevoja, ose dikush është i dobë, dikush është i dobë, edhe është dhe gjarë rrjetë, me palesët dhe me një dietë mirë ushqimi. Çfarë dieta është përdorni zakonisht, dhe më thonë, në Shkodra Fitness? A keni disa që i përdorni gjithë kohës, apo abdetohen si pas sezonave dhe si pas, dhe të themi, si pas këshillave të mjekve? Faktikisht për këtë pjesën e dietës, dietave unë nuk jap vetë personalisht, dietat i jep Gjergji, siç e përmenda më përpara, se në tre nivele që janë diplomu, një ndër nivelet është edhe dietolog. Dhe për të më dhënë një dietë thjesht mund ta japim gjithë secili prej nesh, por një dietë profesionale e jep vetëm ai, merr disa dhëna të personit. Ka shumë e komplikuar me dhënë një dietë, nuk mund ta bëjnë çdo kush. Kështu që unë me pjesën e dietës operoj gjithmonë me të. Komunikoj me të, sa jetën jashtë, a im njës dietën, u jep dhanët e ekspertisë, njës dietën, që në këtë pjesë nuk jam ekspert i flusë, unë jam ekspert në trajnim, po nuk jam një dietën e. Pajisjet e shtrejta që përdor Shkodra Fitness janë të firmave më të mëdha në botë, të cilat kanë një eksperiencë relativisht të gjatë në treg dhe kanë treguar seriozitet të lartë me klientelën. E tillë është firma italiane Tecno Gym, ku pjesa më e madhe e pajisjeve në palestrën e Mikelit janë të tilla. Atëherë, duket qartë që Shkodra Fitness ka implementuar pajisje të shtrenjta, të themi të drejtën, edhe ka shpenzuar shumë për ta. A ka qenë e vështirë gjetja e këtyre pajisjeve? Faktikisht e kena pas pak vështirësi në këtë pjesë, sepse jo çdo markë ofron, domethënë, komplet linjën. Edhe ne këtu kena marr tre pajisje që kena në këtë palestër, kena marr nga Amerika. Janë Mars Hammer Stretching, kena marr nga Amerika për me kompletuar çdo grup muskuli. Atëherë, pajisjet në fakt duken shumë të mira për një sy të thjesht, por normal për një sy të profesionistit ata dallohen shumë qartë. Duken që ka marka ndërkombëtare shumë prestigjioze. Çfarë mund të na thoni pak për to? Pajisjet këtu, 95% pajisjeve i kam Tecno Gym, vetëm ajo pjesë që theksova më përpara, janë Tecno Gym, është marka lider në botë në fushën e sportit palestrës, është një markë që ka një histori suksesit, e krijuar në 82-shin mos gabosha. 35 vjetë në treg, 35 vjetë që është lider, mene që është zgjedhja më mirë që kena bë. Shkodra Fitness është një shembull suksesi në qytetin tonë e normalisht me vullnetin e duhur ka krijuar imazhin e një prej qendrave të fitnessit më të suksesshëm në Shkodër. Atër Mikel, një këshill të fundit për gjithë të rinjtë që duhet të vinë në palestrë. Një këshill të fundit që du më thanë për palestrë është e vërtet që ka një kosto, po nuk është kosto madhe. Bash palese nuk është kosto madhe. Ashtë të barabart me një kafe në ditë. Që që unë një këshida jam jashtë, lajmë kafet, lajmë vetëm një kafe në ditë, si kosto, edhe bajmë palese. Sëpse ashtë diçka që ne nështë nuk e kuptojmë sa tjena të ri, po kur të kalojmë një moshë caktume, 50 e sipër, do të thonë që investimin palese ka kënë gjaja ma mirë që kina bëndjetë. Në pak fjalli bje që të bësh fitness dhe të tjetë është shëndetshëm apo jo? Të bësh fitness, të tjetë është gjatë dhe të heku shkopin nga dora.